أحبك مثل ما أنت. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. تندروار لزر ذا موترا ياكو بتاكوهمي سريش ميسيونة كودي فاميليز كساي راضي تيم për ju e kemi zgjedh një temë të rëndësishme që titullohet obligimet ndaj farefisit. Për të pas një familje të mirëfillt, për të pas një familje ashtu siç e sheh feja islame, duhet që të kujdesemi edhe për farefisin. Shpesh herë na bie që të lexojmë mbajtja e lidhjeve farefisnore. Shpesh herë në ndodhë që ndë një hadithë për pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam ta gjemë të përkthyer në gjuhën Shqipe me këto fjalë. Do me thonë lidhja farefisnore, rëndësia e saj e kështu me radhë. Do të mundohem që të spjegoj që të thot kush janë farefisi, që të thot të kesh lidhje me to, cila është rëndësia që Kur'ani ja ka dhonë farefisit në Kur'an. Pastaj të shohim se ato fjalë nxitset pejgamberi sallallahu aleyhi wasallam me të cilat na ka detyruar që të tregojmë një kujdes të veçantë ndaj farefisit e kështu me radhë. Sa i takon lidhjes farefisnore ose mbajtjes së lidhjeve farefisnore, dietarët kanë thënë se me këtë shprehje nënkuptohet që çdo të mirë që mund t'ia bëjmë farefisit dhe kemi mundësi, në me thonë që t'ju bëjmë një të mirë farefisit, atëherë obligohemi të realizojmë ata. Dhe çdo të keqe duhet të pengojmë vetë vetën, apo nëse kemi mundësi edhe të tjerët, për të mos i goditur ajo keqe, e keqe farefisin tonë. Më thonë, kjo është kuptimi i mbajtjes së lidhjeve farefisnore. Pa është një obligim shumë i rëndësishëm, është një prej ndoshta edhe veçorive, karakteristikave me të cilat mesazhi islam vjen në tokë me besimin e pastër dhe me obligimet e tjera, prej obligimeve më të rëndësishme, prej karakteristikave ndoshta më dalluese të mesazhit islam është kujdesi i veçantë që duhet të tregojnë besimtarët ndaj farefisit të tyre. Për arsye se edhe farefisi është një komponent shumë i rëndësishëm i ndërtimit të familjeve të shëndosha, pastaj kjo do të ndikojë në formimin e shoqërive të shëndosha, ashtu siç e kemi përmendur edhe në ligjëratat e më hershme të këtij emisioni. Pra, qëllimi është që të jemi bamirës ndaj një farefisit. Dhe mund të rezimojmë gjithë këtë që e thash si hyrje, se obligimi kryesor dhe një prej obligimeve më të veçanta për ndërtimin e familjeve të shëndosha është bamirësia ndaj farefisit. Mbajtja e lidhjeve, e lidhjes me farefisin do thotë të jesh bamirës ndaj tyre dhe të mundohesh që të këqijat eventuale t'i pengosh, në me thonë, nga ata. Kjo është një detyrim. Të gjithë dietarët e fikut janë të një mendimi se kujdesi për farefisin është një detyrim prej Allahut subhanehu ve teala, që nuk guxon ta anashkalohet. Besimtarët duhet t'i kushtojnë rëndësi të madhe farefisit të tyre, të kujdesen, të interesohen për ta, kështu me radhë siç ta përmendi më vonë. Në Kur'anin famullart gjejmë shumë ajete kuranore në të cilat potencohet ky detyrim ose ky obligim me të cilin ngarkohet besimtari. Pra, i është vënduar një theks i veçantë
kujdesit ndaj farefisit, sepse si thash është një prej karakteristikave themelore të fesë islame. Allahu subhanahu wa ta'ala në Kur'an thot, do t'i citoj disa prej ajeteve kuranore në mënyrë që të shohim se çka thot Allahu subhanahu wa ta'ala për këtë obligim, si është, si na ka porositur Allahu i madhruar, çka në qëfar pozite e ka vënduar kujdesin dhe i farefisit e kështu më rath. Në surën Bekara, Allahu subhanahu wa ta'ala thot, wa idh akhadna mitha ka bëni Israile, la ta'budune illa Allah, wa bil walidejni ihsana, wa dhil kurba, wal jetama, wal mesakini, wa bni sabil, wa kulu lin nasi husna, wa aqimu salata, wa atu zaka, thumma ta wallajtum illa qalile minkum wa antum ma'aridhon. Kujdesi për farefisin ishtë një marveshje, ishtë një bes të cilën Allahu subhanahu wa ta'ala e mori nga Beni Israilet. Thotë Allahu subhanahu wa ta'ala, kur përkujto kur morëm besën për Beni Israileve, se nuk do të adhurojnë askën tjetër përveç Allahu subhanahu wa ta'ala. Pra, qëllimi kryesor dhe motoja kryesore të gjithë pejgamberëve ishtë që njerëzit të bindin të adhurojnë vetëm Allahun subhanahu wa taala, që njerëzit të largojnë nga adhurimet e ndryshme që u bëjnë zotrave të rrënshëm dhe të vendosin në vijën e vetme të vërtet që nënkupton të adhurosh vetëm Allahun subhanahu wa taala. Wa bil walidaini ihsana. Për posë kësaj, Allahu subhanahu wa ta'ala në mënirë të veçantë, me një potencim, në me thonë shumë specifik, urdhëroi që edhe ndaj prindërve të jemi bamirës. Dhe për këtë kemi spjeguar në ligjeratat e mahershme. Pastaj Allahu subhanahu wa ta'ala përmendi të afërmit. Përveç që duhet të jemi bamirës ndaj prindërve, njëherë të adhurojmë Allahu subhanahu wa ta'ala. Kjo është themeli i ndërtimit të personalitetit të besimtarit, personalitetit të muslimanit. Njëherë fillojmë me besimin, pastrojmë gjithçka që ka të bëjë me besimin e vërtet. Çdo njoll të idhujtarisë duhet të largohet dhe njollat e idhujtarisë mund të paraqiten në forma dhe në mënyra të ndryshme dhe janë aq shumë të larmishme saqë shumë prej muslimanëve ndoshta vazhdimisht njollosen me ato gabime dhe nuk e din se janë duke bërë një mëkat shumë të shëmtuar e që bie në desh me thirrjen e të gjithë pejgamberëve prej Nuhit alayhi salam deri te Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Pasi Allahu subhanahu wa taala pas përmendjes së themelit kryesor që është besimi, kurse shpirti i besimit islam është adhurimi Allahu subhanahu wa taala dhe largimi nga çdo lloj idhujtarie. Nga çdo lloj idhujtari. Pastaj përmendi bamirësinë që duhet ta kemi ndaj njerëzve më të afërt. Ata janë prindërit. Pas kësaj përmendi të afërmit. Përkujto kur Allahu mori besën nga Beni Israilet që të mos adhurojnë askën tjetër përposhtë tij. Ndaj prindërve të jenë bamirës dhe ndaj të afërmve. Pra Allahu subhanahu wa taala këtu na tregon për një realitet, për një çështje shumë të rëndësishme dhe që është paraqitur këtu sikurse një bes, sikurse një premtim faktikisht. Ky është një premtim që e mori Allahu subhanahu wa taala nga ky popull. Dhe ky obligim, kjo nuk do të thonë se mbajtja e lidhjeve farefisnore ose bamirësia ndaj tyre është ka qenë një obligim i Beni Israileve. Përkundrazi, shumë prej obligimeve të cilat i kanë pasur popujt e mahershëm, Allahu subhanahu wa taala me to ato i përmend në Kur'an me qëllim që ne të marrim, domethënë si shembull. Po nuk është vetëm kjo ajet kuranor. Nuk është vetëm kjo ajet kuranor që na porosit ku Allahu subhanahu wa taala na porosit që të jemi bëmirës ndaj prindërve. Përkundrazi, Allahu subhanahu wa taala në shumë ajete të tjera siç e përmend edhe më herët, vazhdimisht krahas bamirësisë që duhet të kemi ndaj krijesave. Më parë prej nesh kërkohet që të jemi bamirës, të jemi të sjellshëm dhe gjithë ajo që nënkupton fjala bamirësisë. Këtë bamirësi ta shprehim dhe ta manifestojmë kundrejt të afërmve tonë. Për arsye se njerëzit sa më shumë që kanë lidhje farefisnore të afërta me ne,
aq më tepër dhe rritet obligimi kundrejt tyre. Në një ajet tjetër kuranor, Allahu i madhruar thot, Lejse lbirra en të wallu vëgjuhekum kibel el mëshriki wal mëgrib, walakin në lbirra men amene billahi wal jaumi l'akhiri, wal melaikati wal kitabi wal nëbijin, wa atel mala ala hubbihi, dhe qurba, wal jetama, wal mesakina, wal bënë sabil, wal fir rikab, wal aqama salata, wal atu zaka, wal mufuna bi ahdihim idha ahadu, wal sabirina fil bësai, wal dharrai, wal hin al bës, ulaike lëdhina sadaku, wa ulaike humul muttakun. Është një ajet kuranor i gjatë. Mirë po, Allahu subhanahu wa ta'ala këtu ka përmend karakteristikat e besimtarëve të vërtet. Besimi nuk është thjesht diçka që mund të pretendohet, mund të spjegohet me fjalë. Besimin më tepër duhet që ta vërtetojmë me veprat tona. Thot Allahu subhanahu wa taala, nuk është bamirësi, nuk është mirëbërësi e vërtet që të ktheni fytyrat tuaja në kahlindja apo kahperendimi në mëngjes dhe në mbrëmje. Faktikisht, dhe më thonë këtu, disa prej dietarëve të tefsirit kanë thënë se kështu kanë vepruar, dhe më thonë, në fillim, disa prej besimtarëve në mëngjes dhe në mbrëmje. Po thotë Allahu subhanahu wa taala, bamirësi e vërtet, është islami i vërtet, përsosori e vërtet e fes, është që të besosh Allahun, walakin në lbirra men amene billah, a i cili beson Allahun, kjo është, këtu fillon ndërtimi bamirësis, këtu fillon ndryshimi për të mirë, këtu fillon ndërtimi personalitetit të besimtarit. Bamirësia e vërtet është që të besosh Allahun dhe të besosh ditën e ahiretit. Men amene billahi wal jaumil akhir wal melaikati wal kitabi wal nëbijin. Edhe kushtet e tjera të besimit të plëtsosh. Si që janë, dhe me thonë ato kushtet, dhe me thonë besimi në meleket e Allahut, në librat e Allahut dhe në pejgamberët. Wa atel mala ala hubbihi dhe wil kurba. Gjithashtu pjesë e ndërtimit të personalitetit dëvërtet e muslimanit, është kujdesi i ti që ka ndaj farefisit, thëtë Allahu subhanahu wa taala, dhe t'japsh, të shpenzosh pasurin tënde për të dashurit të afërmit tu, për të afërmit. Asë në asë një mënyrë nuk lejohet që të anashkalosh, që t'i harosh, që t'bësh mendje madhë dhe të mos të regosh i kujdeshëm dhe i farefisit tëndë. Nëse dëshiron që të jesh i mëshiruar, nëse dëshiron që të jesh i mëshiruar për Allahu subhanahu wa taala, atëherë tregohu i mëshirshëm ndaj farefisit. Dhe kjo nuk bëhet vetëm se me dhënien e pasurisë, nuk bëhet vetëm se me shpenzimin e pasurisë, por bëhet në shumë forma, varësisht prej nevojës të cilën e ndjen farefisi dhe varësisht prej mundësive, domethënë të cilat i ka besimtari. Këto gjëra do t'i shpjegojmë më pastaj me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Qëllimi im ishte që t'i përmend disa ajete kuranore në të cilat Allahu subhanahu wa taala potencon në mënyrë shumë të veçantë dhe i kushton një rëndësi shumë të veçantë kujdesit ndaj farefisit. Ata janë pjesë e familjes tonë. Ata janë pjesë e familjeve tona. Dhe normalisht që duhet t'i ruajmë ato lidhje familjare, sepse vetëm në këtë mënyrë do të kishim një familje të shëndosh dhe më pas kësaj se rezultat do të kishim një shoqëri të shëndosh ku të gjithë, më thonë, kanë një lloj lidhje që e bën koherente, më thonë, dhe jo të përçar, jo të shkapër derdhur, jo të armicuar, më thonë, familjet e kështu me arsye se gjersa i lexoja këto ajete kuranore, më vinte ndërmend një realitet, e që është se nëse secili besimtar lidhjet e tij familjare i respekton, kështu do të bëhet një rrjet i familjeve, për arsye se një njeri mund të ketë familje, domethënë, të gjerë dhe lidhja e tij mund të jetë e ndryshme derisa bëhet i tërë rrjeti i familjes dhe secili antar i shoqërisë ndoshta do të jetë i lidhur me një tjetër dhe kështu bëhet shoqëria si një familje e madhe, një familje domethënë që është e shëndosh, një familje që ka lidhje të mira, që ka raporte të mira, individët kanë raporte të mira njëri me tjetrin e kështu me radhë. Ajet tjetër kuranor që do ta përmendi gjithashtu për shkak rëndësisë që ka për të vënduar në pah
rëndësin që fjale Allahu subhanahu wa ta'ala i ka kushtuar fare fisit, është ajeti ku Allahu subhanahu wa ta'ala thot, jes alunëke madha ju në fikun, kul ma anfaktum min khairin, falil walidejni, wal akrabine, wal jetama, wal mesakini, wal nisabil, wa ma tefalu min khairin, fa inë Allah bihi alim. Të pyesin ty se çka duhet të shpenzajnë. Thua ju, çdo hajër ose çdo të mirë që ju e shpenzoni, duhet ta bëni atë për prindrit tu, pastaj për të afërmit. Do të thonë këto ajete kuranore Allahu subhanahu wa taala e potencon shpenzimin e pasurisë për si një metodë për të mirë mbajtur ose për të kujdesur për farefisin, ose për të mirë mbajtur lidhjen me farefisin. Mirë po nuk është vetëm shpenzimi i pasurisë, ndonjëherë mund që farefisi të mos ketë nevoj për pasurin tënde. Dhe në këto momente nuk do të thot automatikisht se ata nuk kanë nevoj për lidhje farefisnore. Për kundrazi, kjo nën kupton se duhet që ti mbajmë lidhjet farefisnore me metodat e tjera të ndryshme, varësisht prej nevojave të cilat paraqiten. Allahu subhanahu wa taala në një ajet tjetër kuranor që lexohet në fund të çdo fjalimit ditën e xhamas, një ajet shumë i njohur me siguri edhe për shumicën e besimtarëve të cilët na përcjellin dhe na shikojnë në këto momente, është ajeti kuranor ku Allahu subhanahu wa taala thot inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون الله سبحانه وتعالى كيوشت këto janë porositë e Allahut të madhëruar, këto janë mesazhet që vijnë, domethënë mesazhet hyjnore që vijnë për të rregulluar jetën tonë, për të rregulluar familjet tona, për të ndërtuar popujt dhe shoqëritë të shëndosha të cilat do ta udhëheqin njerëzimin. Thot Allahu subhanahu wa taala, vërtet Allahu urdhëron në drejtësi, në bamirësi dhe ndihmë farefisit. Allahu subhanahu, këto janë urdhrat e Allahut subhanahu wa taala që duhet të ketë parasysh secili besimtar. Allahu urdhron që të jemi të drejtë, që të jemi bamirës dhe të kemi, domethënë, të jemi të kujdesshëm ndaj farefisit, që t'ju ndihmojmë farefisit varësisht prej nevojave të cilat i kanë ata. Wa yanha 'anil fahsha, gjithashtu e kundërta pasaj, Allahu subhanahu wa taala ndalon amoralitetin, ndalon mëkatet dhe ndalon shtypjen e të tjerëve me padrejtësi. Dhe këto janë këshillat e Allahut subhanahu wa taala në mënyrë që njerëzit të ndalen dhe të mendohen, në mënyrë që njerëzit të logjikojnë dhe të shohin se këto urdhra, këto porosi që vijnë prej Allahut subhanahu wa taala është për të mirën e tyre, është për mirëqenien e tyre, për të jetuar një jetë të lumtur dhe një jetë të rahatshme dhe normalisht për të fituar pasaj shpërblimin atë ditë kur të dalim përpara Allahut subhanahu wa taala. Bamirësia ndaj farefisit ka zënë një vend të veçantë edhe në fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Shumë hadithe, me të vërtetë një numër i madh i fjalimeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam koncentroheshin në këtë detyrim, në këtë obligim të besimtarit. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që e transmeton Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu, ku tregon se një njeri erdhi te pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i parashtroi një pyetje të dërguarit të Allahut. Tha: "O dërguari i Allahut, më trego për një punë e cila do të më shtyjë në xhennet. Akhbirni bi amalin yudkhiluni al-janna." Fekal e nëbiju sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i dha këtë përgjigje. Tha: "Ta'budullaha wa la tushriku bihi shay'a." Duhet të adhurosh Allahun dhe asgjë të mos i shoqërosh atij. Të faktikisht të largohesh nga çdo lloj idhujtarie, nga çdo lloj i shirkut. Pastaj përmendi vesam: "Wa tuqimu s-salat." Pastaj përmendi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha: "Të falësh namazin." Këto janë ato shtyllat e Islamit pa të cilat nuk mund të paramendohej ndërtimi i personalitetit të vërtet të muslimanit. Adhuro Allahun që nënkupton dëshminë, që nënkupton hapin e parë që duhet bërë për të përqafuar këtë fe. Pastaj, nuk mjafton vetëm më kaq, duhet që të falish namazin, duhet që 5 herë në ditë të bindesh Allahun subhanehu ve te ala, të përulesh atij.
ta lusish Allahun subhanahu wa taala, të kërkosh prej Allahut subhanahu wa taala që të forcojë në këtë rrugë, të mbrojë nga të këqijat, të jep përkrahjen e tij për të ecur në këtë rrugë të vërtet, në rrugën e Islamit, për arsye se vështirësitë janë të ndryshme, problemet janë të natyrave të ndryshme, rreziqet janë të ndryshme. Andaj duhet kemi nevojë që të falim namaz, pasi që kemi deklaruar se do të adhurojmë vetëm Allahun dhe do të largohemi nga çdo lloj idhujtarie. Pas kësaj vjen dhënia e zekatit, gjithashtu një obligim shumë i rëndësishëm që konsiderohet prej shtyllave kryesore të fesë islame. Të japim zekatin dhe porosia e katërt ishte e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam për këtë njeri i cili dëshiroi të di se cilat janë ato vepra të cilat po i zbatoi do të fitoj xhenetin Allahu subhanahu wa taala. Tha watasilu rahim. Dhe të kujdesesh për farefisin, të mbash lidhjet farefisnore, të mbash lidhje me farefisin, që nën kupton siç e shpjegova edhe në fillim, më thon të jesh bamirës ndaj tyre, të mundohesh çdo të mirë që ke mundësi tua japësh dhe tua afrosh atyre, ta realizosh një gjë të tillë dhe të mundohesh që të mos u bësh padrejti, të mos u bësh keq, përkundrazi të mundohesh edhe të keqen të cilët dikush të keqen që dikush mundohet tua bëj atyre ta pengosh. Kjo është porosia e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Të ndëruar shikues, vazhdojmë me temën tonë që është obligimet ndaj farefisit. Thamë se një vend shumë të veçantë dhe shumë të madhë, dhe me thonë në fjalimet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kanë zënë fjalët dhe porositë e pejgamberit sallallahu alejhi wasallam për të kujdesur ndaj farefisit. Një prej haditheve që është prej haditheve më të njohura për këtë çështje është hadithi të cilin transmeton Aisha radhiyallahu anha. Ku pejgamberi sallallahu alejhi wasallam thotë: "Er-rahimu mu'allaqatun bil arshi taqul." Lidhja farefisnore ose lidhja farefisit është e varur për fronin e Zotit. Kjo, megjithse paraqitet këtu në këtë mënyrë, kështu edhe duhet ta besojmë, megjithse për ne ajo lidhja farefisnore është diçka abstrakte. Mirpo, te Allahu subhanahu wa taala dhe gjërat abstrakte dhe gjërat e ngurta dhe gjërat e pashpirt, faktikisht flasin dhe komunikojnë me Zotin e tyre dhe ashtu siç Allahu subhanahu wa taala i ka krijuar dhe ai është krijuesi i cili u amëson atyre një gjë të tillë. Më thonë, lidhja e farefisit, thot pejgamberi sallallahu alejhi wasallam, është e varur për fronin e Zotit, për arshin e Zotit dhe thot: "Men wasalani wasalahu Allah, wa man qata'ani qata'ahu Allah." Kush mban lidhjet me mua, kush kujdeset për këto detyrim, kush kujdeset për farefisin faktikisht, Allahu subhanahu wa taala do të kujdeset për ta dhe do të mbaj lidhje me ta. E ai i cili ndërpret lidhjet me farefisin, ai i cili anashkalon farefisin, katani, dhe me thonë a i cili këput lidhjet farefisnore, atër edhe Allahu subhanahu wa ta'ala i këput lidhjet me këtë njeri. Pra është një nga këto fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, mund të kuptojmë se sa rëndësi të madhe i kushton feja islame kujdesit ndaj farefisit. Nuk është diçka që duam apo nuk duam apo kur kemi ndonjëherë kohë të interesohemi për ta. Jo, është një obligim prej obligimeve madhështore, prej obligimeve që në asnjë mënyrë nuk guxojmë që t'i harrojmë dhe t'i lëmë pas dore. Në asnjë moment vazhdimisht duhet të jemi të kujdesshëm dhe vetëm në këtë mënyrë mund që të ndërtojmë siç e përmendëm, domethënë familje të mirëfillta muslimane.
Gjithashtu në një prej haditheve tjera pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith që transmeton Enes radhiyallahu anhu, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men sarrahu an yubsata lahu fi rizqi wa an yunsa lahu fi athari falyasil rahima." Ai cili dëshiron që ti shtohet rizku, ti shtohet pasuria, furnizimi, të cilin ia jep Allahu subhanahu wa taala, dhe ti shtohet jeta. Është shumë interesante se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë hadith përmend disa dobi që i fitojmë nga kryerja e këtij obligimit. Do të thonë, na shtohet risku dhe na shtohet jeta. Disa prej dietarëve kanë komentuar se jeta bëhet e bereqetshme dhe atë që mund të arrish në një jetë, në ato vite, në ato muaj, duke qenë i kujdesshëm ndaj ferefisit, do tjetë më e bereqeshme se sa e njëjta kohë, mirë po që nuk mbahen lidhjet farafisnore, mirë po këto komentime nuk janë gjithaq të pranuara si pas djetarve të ehli sunetit, andaj shumë për djetarve kanë thonë se bëhet shtohet jeta realisht. Nëse dikush ka pasur të jetoj një periudhë të caktuar, mirë po zbaton këtë detyrim që është një prej detyrimeve të rëndësishme të fesë islame, atër Allahu subhanahu wa taala në shkrimet të cilat i bartin melekët e tij që mbajnë shënime për atë se secili njeri sa do të jetojë, kur do të vdesë kështu me radh, aty bëhen ato ndryshime, kurse ndryshimit e dituria absolute e Allahut të madhruar aty nuk ka ndryshime, sepse Allahu subhanahu wa taala fillimisht e ka ditë shumë mirë se kush sa do të jetojë. Prej haditheve tjera është një hadith shumë interesant të cilin transmeton Abdullah ibn Selami radiallahu anhu. Ky ka qenë një prej rabinve të hebrejve në Medine. Thotë, kur erdh Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në Medine dhe njerëzit kishin dalur për ta prit të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam, thotë, shikova në fytyrë këtë njeri. Ky tregon tash mirë, po ende nuk i kishte pranuar Islamin. Shikova mirë në fytyrë dhe vërejta se nuk është fytyra e tij fytyrë rëndësaku. E hetova. Pa ta mundësi që ta blej, të arrij deri te kjo konkluz. Dhe të vërtetohem se fytyra e tij nuk është fytyrë rëndësaku. Dhe fjalët e para që i ndëgjova prej këtij të dërguarit të Zotit, thot Abdullah ibn Selami, porosit e para, kur pejgamberi sallallahu alejhi vesellem takohet me turmën e madhe të besimtarëve të cilët kishin dalë në periferitë e Medinës për ta prit ata, ishte eyyuhen nas, thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem, o njerëz, afshu salam wa at'imu at'am wasilu al-arham wa sallu bil-leili wan-nasu niyam tadkhulu jannata rabbikum bis-salam. O njerëz, përhapni selamin, përhapni fjalën e selamu alejkum, që është një fjalë shumë e ëmbël, madhështore, është përshëndetja e banorëve të xhenetit, që do të thotë paqe, përhapni paqen, thot pejgamberi sallallahu alejhi vesellem. Përhapni këtë përshëndetje. Përshëndetu kur takohesh me vllahun tënd, përshëndetu kur dalsh në treg për të blerë gjërat e nevojshme, përshëndetu me musliman, përshëndetu edhe në familje kur të kthehesh, efshu selam, shpërndaje selamin. Sa është fjalë, do të thonë që ngërthen në vetë kuptime shumë fisnike, që dhe thot, selamu alejkum, dhe me thonë, paqja qofë mbi ju. Wa at'imu at'am, shpërndani ushqim, shpërndaj ushqimin njerëzve të cilët kanë nevoj, po dhe njerëzve të cilët nuk kanë nevoj. Wasilu l'arham, kujdesuni për farefisin, thot pejgamberi sa sam. Këto ishin porosit e para, paramendoni se sa, qëfar rëndësie, dhe me thonë, mund të t'japim këti detyrimi. Dhe me thonë, mes tjerash, pre obligimeve më të rëndësishme, në takimin e parë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam me besimtarët, ju a jep, më thon, këto porosi dhe këto urdhra në mënyrë që njerëzit të arrijnë dhe të thellohet besimi në zemrat e tyre, të pranohet feja islame nga zemrat e tyre, ashtu siç janë ato obligimet kryesore të kësaj feje. Pastaj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam duke përfunduar këto fjalë të cilat i transmeton Abdullah ibn Mas'udi, thotë: "Wasallu bil-leili wan-nasu niyam." Dhe falni namaznate. Faluni atëherë kur të gjithë njerëzit janë duke fjetur. Ngrituni dhe përkujtojeni madhrinë e Allahut,
lutjon e Allahut subhanahu wa ta'ala, vetmohuni me Allahun dhe me siguri që të dkhulu xhennete rabbikum bi salam, dhe me siguri që me paqe do të hyni në xhenetin e Zotit tuaj. Është shumë interesante se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në një hadith tjetër të cilin transmeton Ebu Hurere radiallahu anhu, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kujdesin për farefisin e ka krahasuar me, faktikisht e ka bërë si një kusht të besimit. E ka bërë një prej kushteve të besimit. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Men kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimah." Ai cili prej jush beson në Allahun dhe ditën e ahiretit, atër leti mbaj lidhjet me farefisin. Let kujdeset për farefisin. Let i ruaj ato lidhje. Let mundohet që të rimëkëm bato nëse janë të dopta ose janë nuk ekzistojnë fare ato lidhje. Let mundohet, domethënë, që të mbaj lidhje me farefisin që nënkupton bamirësinë dhe mirësjelljen me ta. Mirë. Parashtrohet pyetja. Kush llogaritet farefis? Kush janë ata ndaj të cilëve prej farefisit e kam fjalën, ndaj të cilëve ne kemi obligime që të jemi bamirës dhe të kemi sjellje dhe moral të lartë dhe të tregojmë një interesim për ta. Mendimi më i saktë dietarëve është se farefis konsiderohet secili me cilin kemi një lidhje gjaku. Do të thonë secili me të cilin kemi një lidhje gjaku, duke filluar prej njerëzve më të afërm, që janë prindrit, po edhe prind të tyre, me thonë gjyshërit dhe stërgjyshërit. Pastaj vlezrit, motrat, halat, tezet, dajalarët, agjalarët e kështu me radhë, dhe fëmijët e tyre, gjithë këta njerëz me të cilit kemi një lidhje gjaku me ta, kjo është farefisi. Kjo është, do të thonë, farefisi të cilët ne duhet, dhe normalisht obligimi ndaj të gjithëve nuk është i njëjtë, se edhe farefis konsiderohet edhe prind, konsiderohen edhe prindrit. Obligimi ndaj prindërve është shumë më i madh. Prandaj edhe e veçuam me disa ligjërata për treguar rëndësinë e madhe që ka bamirësia ndaj prindërve. Mirpo nuk përfundon familja këtu. Bamirës duhet të jemi edhe ndaj antarëve të tjerë të familjes që i përmenda, domethënë që nënkupton me që nënkupton fjala farefis ose akraba. Megjithse në farefis pra domethënë nuk përfshihen të afërmit e bashortës ose të afërmit e bashortit për bashortën, edhe pse normalisht ndaj tyre ekzistojnë obligime të cilat do t'i sqarojmë në të ardhmen me lejen e Allahut subhanahu wa taala. Mirpo me fjalën farefis, do të thonë ose akraballok, nën kuptojmë të gjithë ata me të cilët siç thash kemi lidhje gjaku, qofshin ato të afërta apo qofshin të largëta. Dhe varësisht prej afërsisë, pastaj edhe obligimet janë më të mëdha dhe ashtu siç largohet lidhja e gjakut, ashtu në me thonë dopsohen edhe obligimet. Kryesoria është të kuptojmë se ndaj të gjithë atyre duhet të manifestojmë një bamirësi dhe një mirësjellje të ashtu siç na mëson feja islame. Si mund të realizojmë kujdesin ndaj farefisit? Në disa prej ajeteve kuranore që i lexova u përmend Allahu subhanahu wa taala përmend shpenzimin e pasurisë për t'i ndihmuar të afërmit. Kjo është një mënyrë se si mund t'i mbajmë lidhjet farefisnore. Mirë po ndonjëherë ndodh që ata nuk kanë nevojë për pasuri dhe obligimi për të mbajtur lidhjet me farefisin mbetet edhe më tej një detyrim i rëndësishëm për besimtarin. Format nëpërmjet të cilave mund të mbajmë lidhjet farefisnore janë të ndryshme. Prej tyre është vizita e tyre. Duhet që të mos i harrojmë, të vizitojmë farefisin, sepse është një obligim prej Allahu subhanahu wa taala. Në këtë mënyrë ndoshta është një prej mënyrave më të mira, një prej mënyrave më të mira për të mbajtur lidhjet farefisnore. Pastaj mikpritja, do të thonë ftesa që mund të bëhet dhe mikpritja që ua bëjmë atyre vetëm e vetëm për të treguar se kujdesemi për ta. Pastaj pyetja për hallin e tyre, interesimi për gjendjen e tyre, interesimi për nevojat e ndryshme të tyre. Nëse vallë kanë ndonjë nevojë, nëse kanë nevojë për ndonjë këshill, raste kur ka ndonjëri prej farefisit ton është i sëmur, duhet që ta vizitojmë. Megjithse vizita e secili prej muslimanëve që është i sëmur preferohet nga feja islame. Mirpo sidomos kur ndonjë antar i farefisit ton është i sëmur, atëherë obligimi
zmadhohet edhe më shumë dhe bëhet një prej mënyrave më të spikatura për të mbajt lidhjet farefisnore. Pra vizita, dhe më thonë atër, kur ata janë të semur. Gjithashtu, respektimi të vjetërve të tyre janë edhe, më thonë, këshila, nevojët e ndryshme, pajtimet e ndryshme që mund të për shkak nga tresave të ndryshme që mund të ndodhin mes antarëve të farefisit ton, pajtimin që ofrojmë ne, mënyra për t'i pajtuar, për t'i larguar nga tresat, këshillat e mira, thirrja në rrugë të Allahut subhanahu wa taala, këshillimi i tyre, të gjitha këto janë forma të ndryshme se si do të kishim realizuar obligimin që kemi ndaj farefisit. Do të thonë nuk është thjesht vetëm që të viziton, po është një koncept shumë më i gjerë që ngarthen në vete çdo të mirë që mund t'ua ofrojmë atyre dhe çdo të keqe që mund t'ua largojmë dhe ta pengojmë për tyre, duhet domethënë që të realizojmë vetëm që të zbatojmë fjalët e Allahut subhanehu ve teala dhe të çojmë në vend porositë e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam për kujdesjen ndaj farefisit. Dietarët kanë numëruar shumë dobi për në më thonë që vinë si rezultati i zbatimit këti detyrimi që kemi ndaj farefisit. Disa prej dobive i përmenda, më thonë, e që ishin shtimi i jetës dhe shtimi i pasuris, më thonë, këto janë disat mira që Allahu subhanahu wa taala na i dhuron si shpërblim për realizimin e këtyre. Ka dhe dobi shumë të mëdha tjera se Allahu subhanahu wa taala i mban lidhjet me të Allahu subhanahu wa taala, a i cili i këput lidhet farefisnore, nuk hynë në xhenet, nuk pranohen veprat e ti, çdo të hënë dhe të enjte, kur ngriten veprat dhe ndrohen me laqet të cilat i bëjnë regjistrimin e veprave tona. Këto janë përmendë, me thonë, për shumë hadithe, dhe si që thash, nuk kemi mundësi që të gjitha hadithe të i përmendim, sepse do të na kishte marrë shumë kohë dhe nuk përshtatet me karakterin e këtyre emisioneve. Por ajo që më kalon më së tepërmi për shtypje gjatë shfletimit të literaturës islame për këtë temë, ishte një shkrim që ishte bërë një prej dietarëve musliman, i cili thoshte se mbajtja e lidhjeve farefisnore ishte një shkak shumë i rëndësishëm për të evituar dhe për të shpëtuar nga smundje të ndryshme, psiqike po edhe fizike. Shumë studime botërore, universitare dhe studime serioze kishin ardhur në përfundim se njerëzit të cilët kanë lidhje të mira sociale janë më pak të rrezikuar nga smundjet e zemrës dhe nga depresioni dhe nga problemet e tjera psiqike, për dallim prej njerëzve të cilët janë të izoluar. Njerëzit e izoluar janë më tepër të rrezikuar nga smundjet e ndryshme. Dhe kjo, ata kishin bërë një faktikisht një eksperiment me 3267 persona. Kjo ka ndodhur në Shtetet Bashkuara të Amerikës. E përmendim këtë vetëm se për t'ju treguar gjithë besimtarve se çdo obligim me të cilin na ka ngarkuar Allahu i madhruar, me siguri që ne kemi shumë dobi dhe me siguri që evitojmë dhe shpëtojmë nga shumë rreziqe dhe të këqija. Pa marrë parasysh i dim apo nuk i dim ato. Këtë gjë që e përmendi, këto dobi, dhe me thonë shëndetësore, shpirtërore, që vinë si rezultati zbatimit ose kujdesis për farefisin nuk janë më të fuqishme se fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Neve besimtarve na mjafton që të ndëgjojmë fjalën e Allahut dhe fjalën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, na mjafton e gjithë kjo për të bindur dhe për të zbatuar këtë obligim. Mirpo, vetëm për kuriozitet më la shumë për shtypje ky studim që është bërë në Universitetin e Harvardit dhe nga shkencëtar shumë eminent kësaj kohë, vetëm për të treguar atë se sa e rëndësishme është për njerë. Andaj, ata shkencëtar pas këti studimi, më thonë këshin dalë me një porosi drejt njerëzve që të kenë lidhje të mira me familjet e tyre. Për arsye se njerëzit të cilët janë të izoluar
janë edhe më pak janë të dobishëm për shoqërinë, edhe anojnë domethënë ka vese teksia sikur se janë konsumimi i duhanit, konsumimi i narkotikëve kështu me radhë. Pra arsyesë se izolimi në një farë mënyre domethënë e shtyn njeriu që të mirret me gjëra të cilat domethënë janë të dëmshme për të dhe mund ta çojnë deri në depresion. Kurse ata të cilët kishin lidhje të mira sociale, sidomos me antarët e familjes atyre, duke filluar prej antarëve më të afërm dhe duke u zgjeruar me njerëz të tjerë, ishin shumë pak, kishin treguar, domethënë analizat, se shumë pak ishin të rrezikuar nga smundjet e zemrës, nga arterioskleroza, siç përmendej atje kështu me radh. Me rëndësi është të dim se kjo është një obligim shumë madhështor që nuk duhet ta anashkalohet, që duhet të respektohet dhe vazhdimisht të kemi parasysh fjalët e Allahut, edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam dhe të jemi të bindur, dhe të jemi të bindur se çdo herë kur na obligon Allahu subhanahu wa taala me ndonjë obligim, çdo herë kur na porosit Allahu subhanahu wa taala, duhet të jemi të bindur se ai obligim është për të mirën tonë, është për mirëqenien tonë, është për lumturinë tonë, dhe çdo anashkalim i këtyre fjalëve të Allahu subhanahu wa taala me siguri që do të ketë efekte të dëmshme për secilin i cili në përkëmb fjalët e Allahut edhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pra, të mbajmë lidhjet farefisnore, të kujdesemi për farefisin, të mundohemi çdo të mirë që kemi në dorën tonë dhe mund t'u ofrojmë atyre, ta bëjmë këtë gjë dhe të mundohemi që të mos jemi, domethënë, prej atyre të cilët i bëjnë dëm faktikisht farefisit të tyre, për arsye se kjo është një prej mëkateve të mëdha, mëkat më i madh se të mos hysh në xhenet shkaku i këputjeve të lidhjes së farefisit. Nuk mund të faktikisht mund ta marrim me mend dhe mund ta kuptojmë se sa është e dëmshme për fenë e njerëzit që të nëpërkamp lidhjet farefisnore dhe të mos kujdeset për ta. Lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që të nabaj për atyre të cilët zbatojnë këto porosi të Allahut dhe pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Lusë Allahun subhanahu wa ta'ala që të nabaj për atyre të cilët kujdesemi për farefisin dhe kështu të arrim lumturin në familje tona dhe në shoqërit tona. Wassalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Mm-hmm.